Afro 70 hektar tokë bujqësore në fshatin Grash të njësisë administrative të Dajçit në Lezhë i është dhënë për shfrytëzim nga Ministria e Bujqësisë një firme private për një periudhë 90 vjeçare. Kjo ka irrituar banorët, të cilët pretendojnë se po ju grabitet prona trashëguar nga teparet e tyre dhe që e kanë shfrytëzuar gjatë gjithë kohës. Jam pranë tokës të parëve të fshatit tim Gramsh, i bëj thirrje kryeministit të Shqipërisë të vendosë këtë popull të krishterë që një firmë fantazëm nga ullhes të vitit 2017 nga LSI-a na kanë prish këtë pronë të shenjtë tonën që e kanë të partë të bleme me dhe polonarë. Të tokë ashtë e jona, ashtë të parve tonë. Gjithësiri prej katonaj tonë kanë pjesën e tëne që ishë para reformës si abo reformën 57-ën. Sa të fjera marë toka shatit. Pasi nuk kanë gjetur drejtësi në gjykatën administrative, banorët përmes avokatit të tyre kanë bërë kallëzim në prokurorinë e krimeve të rënda, nda ish ministrit të bujqësisë Edmond Panariti dhe personave të tjerë të cilët kanë qenë pjesë e procedurave të tenderimit. Para pak ditësh për në studios time, ishin në shtetasit Lesh Shtjefni, Martin Vasa, Jak Shtjefni dhe Qef Jaku, të cilët më kanë autorizuar për të pa kallëzim penal në prokurorinë e krimeve të rënda, por ish ministrin e bujqësisë, ish kryetarin e bashkisë, por gjithë grupin e komisionit të ndërimit në ish ministrin e bujqësisë. Të janë dy kallëzime penale, njëra është depozituar të premten që shkoj, tjetra është depozituar me datën 14 në prokurorinë e krimeve të rënda. E kena përpiluar, e kena pa dokumentacionin, gjithë se si ne kemi kërkuar prokurisë për të sekuestruar gjithë dokumentacionin e tenderimit, të tenderit që ka kryer, ne i kemi kërkuar organit prokurorisë së krimit rana për të sekuestruar gjithë praktikën e tenderimit të kësaj pjesë toke, për ta hetuar çështjen, qoftë është në rregull, le të jetë, qoftë është në rregull, le të vëjnë dorë, sepse një fshat i tërë nuk mund të përsekutohet. Banorët e Grashit kërcënojnë se do ta mbrojnë me gjak pronën e tyre nëse institucionet nuk do japin zgjidhje problemit që ata kanë. Këtë tokë na nuk do ta lëshojmë, veç kjo tokë do të dërdhet me gjak. Na nuk kena mbështetje kërkum. Se toka jonë për pa djenin e zë shpis nuk ka si shqytit. Kjo tokë është të parve tonë dhe ne do të mbrojmë që se shteti nuk jep zgjidhje. Do të mbrojmë me tonë forcen, do të japim nështë edhe jetën atje ku është të toka jonë. Një kja marrë e tokët që jashtë marrë, në pabesi, me rena, hadi hëllë një firmë për këtë për ata se ata si kënë marrë firmë të dinë vetë, se për që i kënë marrë, edhe sot thuhet se janë firmuar 150 ose 200 firma për me dërzu, nuk është vërtet. Firma cila ka marrë me koncension këtë sipërfaqe tokë ka nisur shfrytëzimin e saj, ndërsa banorët janë të vendosur në rezistencën e tyre për këtë padrejtësi që është bërë.